Kupton nga ana, se unë jetoja, kisha shtëpi nga ana maqedonse. Kisha një gastoniere aty. Për një vit, më fani ha e dhi vez. Sa aq ishte rroga sa me ble vez e qik djath. A që kisha rrogën. 150 marka në mujë. Qa punë e ke bëhë aty ti? Balerin. A dhe balerin dhe aty? Shkum pra me specializim. A, specializim. Se qenë ca, fillun ato shkombimet kulturore midis dy vëndeve, edhe erdi një koreograf, erdi drejtori i trupës Maqedonis në salë, në opera kene, edhe zgjodhi mu që si për me shku atje. Edhe, a që ishte ajo? Rroga kështu, mi jepshin këtë shpinë edhe 150 marka në muaj. Ndilte vetëm me ble vezë edhe djathë, e bukë. E bëjsha vezën në gjitha mënyrat, në gjeze haja petullë. Në drekë, me rejt vetën e bëjsha për shemull surbullë, e kështu me radhë. I ere bëjsha sy, i ere rifsha, e bëjsha si po, shkumë, me sheqerë. E atë kam pas qëtë unë si fëmijë, e të meshmeshtë. Vez salam djallë. Ora, ti që më ka thonë një shoku im, multimilioner, më ka thonë që fatkesia më e madhe është për fëmijë ku lind me kushtet më të mira që ka. Është fatkesi për ato se nuk rritet. Ja, kjo që thuti, kjo që kam jetun që... është e vërtet, nuk i nënvlerëson gjërat, nuk i vlerëson si që vlerësojnë. A ty kam gjenë, që fleti të është? Absolutisht, është, ajo është... Nuk ja dim vlerën, Fatkesi nuk mund të thëmë, është maj keqe që mund t'i dodi shmizë. Për nuk ja din lere në asë gjoje. Maj mirë është është të rrisish, të lindi shmizë, të qështë në adoptim vend fukare që t'japi vlerën, shien, qdo gjoje. Dhe kjo më ka majtë mu dhe jashtë. Futbolli për shemull që më ka ndimu ishte, ku kam që thashë unë ti, ku shkova herën e parë, me 15 vjetë që fillova futbollin, me 18, ku shkova tu paraqitë ke ekipi i kategorisë 2, treta atje, po të kokë ku kam hyo t'i ishin këtë kafsh. Më duk vetë, ku po shkoj unë? Qëm t'u po, ishin këtë si një fsha, ca një koka i një fsha t'u, mi ishin me emër. Që ka ato këshin vit me komptare, me kategorit pa, ishin shumë lartë. Edhe ishin 6 vetë edhe tha do bo një provë. Dhe aty më erdi kjo shqiptari, ju klidi, që thash o vlas, ishin këtë Jugoslav, ishin Turq, ishin nga gjitha nacione. Thash o vlas, i shqiptar, po, regërse ku shi. Këtë më bëjtë stinë. Pa.